moment, edhe unë do marr pak frym. Jo, shikon, nuk është vetëm krenaria jote, se çdo shqiptar besoj që shikon një vajzë që diplomohet në La Sapienza, është edhe krenari kombëtare, nuk është vetëm e jote. Unë u kënaqa, unë e di historinë tënde, po u kënaqa kur e pash të fotosh që më tregove. Tani, data, muaj, viti? 21 korrik 2008. Se nuk harrohet. Jo, diplomimi. Janë ca data në jetë nuk harrohen, po për diplomimi jo. Dhe ti je diplomuar për çfarë? Në La Sapienza. Atëherë po, unë diplome kam për të drejtë tregtare në e drejta konkurrencës në Bashkimin Evropian dhe Shqipëria. 420 faqe tezë. Jam e vetmja që ka këtë lloj teze në këtë formë. Tani këtu je përpara kush po ta jep diplomën? Pritesh, se komisioni im qelloi që ishin penalistët, gjithë penalistët dhe profesori im, që nuk duket në këtë moment. Edhe është Franco Coppi. Që është ky që po më jep diplomën mua, profesori im, po do të bëhet më vonë akoma më shumë. Dhe Alfonso Stile, dy eminenca të... Tani ky kush ishte që dha diplomën? Tani ky që më dha diplomën ka qenë për më shumë se 40 vite, 45 vite, avokati personal i Giulio Andreottit. Qa thua më? Po, dhe unë jam diplomuar Franco Coppi, është absolutisht, do më në avokatëve. Tani, unë kuptoj këtë që këtë duhet jetë aq i zoti, sa e nxorit pafajshëm, sa akuza kishte Andreotti? Po ka pasur mbi 700 në historinë e vetë, mbi 1000 procese. Do të 1000 procese, kryeministri i Italisë. Dhe nuk është dënuar asnjëherë. Sa herë kryeministër? Ka diku 3-4 herë, 5 herë, ndoshta edhe më shumë se s'mend më tani. Diku 700 e ca, 800 akuza dhe mbi 1000 herë dhe 1000 procese, mbi 1000 procese. Rreth 800 akuza dhe 1000 procese dhe ky avokat i nxori pafajshëm. Ai burri atë po. Dhe ky të ka dhënë diplomën ty? Dhe unë kam një krenari të veçantë. Kë ke klienti muj? Klientemi nuk ka rëndësi, por jo, në Shqipëri ndryshon ka një për klientët do të flasim pak ndryshe. Tani, profesorin e kishte takuar më përpara? Po, patjetër se ne kishim në auditore dhe unë ndiqa me shumë kënaqësi. Në moment, më thuaj tani çfarë tha në këtë moment. Ju deklaroj doktoresh, se ne kështu e kemi, ju deklaroj doktoresh në jurisprudenca dhe ju jap pikët maksimale që në Sapienza pikët maksimale? 10 pikë ishin pikët maksimale. Dhe unë domethënë kam qenë njeriu kur kam dalë që aty nuk e di si kam qenë. Çka ke bër? Isha shok. Jo, nuk ka, ishte. Po shumë e qetë më dukesh aty. Natyra jote ekspresive dhe aty shumë e qetë. Jo, para këtyre kollozëve, dhe kjo është diferenca, para këtyre kollozëve të mendjes, se këta nuk ishin vetëm teknik penal, këta ishin njerëz erudit, ti përveç se të ndihesh i bekuar që jenë pranit të tyre, heshtja është ajo që flet më shumë për respektin dhe tyre. Tani, më ngacmove me këtë që ke marrë 10 dhe Bashkimi Evropian dhe Shqipëria. Më thuaj vetëm një gjetje që të mos bëjmë doktoraturë këtu, vetëm një gjetje nga punimi yt. Jo, gjetja në atë kohë ka qenë që ishte sa kishte, unë jam 2008, në 2003 kishte hyrë ligji për konkurrencën në Shqipëri, 5 vjet, një ligj shumë i dobët, absolutisht. Jo, çfarë gjetje? Gjeta që ligji nuk ishte funksionar dhe do të gjente aplikueshmërinë konkret në Shqipëri. Sot mbas 23 vjetëve sa kanë shkuar, konfirmohet. Profesorit tënd, avokatit të Andreottit, i ke marrë në një gjë? Çfarë cilësi i ke marrë? Çe i ke vjedhur profesionalisht? Më thonjza. Këmbguljen. Këmbguljen, ëh? Ke fituar në një gjyq fal kësaj? Ke fituar profesorin? Jo. Ke kujtuar profesorin tënd? Patjetër. Unë i kujtoj gjithmonë Alfonso Stile dhe Franco Coppi, unë i kujtoj gjithmonë dhe profesor Ramacin, por është pak ndryshe. Tani profesori e dinte që ishte shqiptar atje? Patjetër që e di. E dinte? Tha ndonjë gjë për Shqipërinë? Jo. Ishte një burr, është një burr i një kalibri intelektual. Aty kishte shqiptar tjerë emitas aty? Kishte. Jo, ne kemi qenë në vitin që jam diplomuar unë, ne jemi diplomuar 3 shqiptar. E para isha unë, në tetor një tjetër, ishte viti. Në atë vitë, se gjithmonë janë diplomuar. Foto tjetër. Se di këtë, bravo. Okej, kjo është sot. Tani ti je te Kolegji Universitar Qiriazi. Po. Unë kam qenë vetë aty dhe të kam parë. Edhe më vite mirë që jo thjesht ishe vlerësuar nga stafi pedagogjik, po edhe studentët donin shumë, burra rektor, donin studentët. Sepse, dëgjoj, marrëdhënia me studentin duhet jetë autoritare në imponimin e dijes, por njerëzore në mënyrën se ti ja jep dijen. Ka nga ta pedagog shumë. Ka sa të duash në Shqipëri, ashtu janë treqereku. Ashtu janë treqereku. Po janë treqereku, kush nuk ka studiuar jashtë nga pedagogët shqiptar, nuk e kanë konceptin e të qenurit njerëzor me studentët. Nuk e kanë fare këtë. Humanizmin e komunikimit nuk e njohin. Se njohin fare. Unë dosha këtë e ka marrë pak nga baba im, edhe për te profesor vetëmis, edhe i mak nga që studuar në Paris, pastaj pedagog në Shqipëri. 1/3 pedagogë shqiptar janë jo njerëzor. 2/3, 1/3. 2/3? 2/3.
2/3. Që kanë mbaruar në Shqipëri, flas që janë kontingjent puro shqiptar. Puro shqiptar nuk e njohin. Po është mendësi që është trashëguar. Kush ka eksperiencën jashtë e kupton që ka një qasje tjetër. Dhe ti duhet ta bësh studentin ta dashuroj atë që ti i jep. Foto tjetër. Shumë vërtet. Okej, kjo zyra ime. Tani, sa gjyqe ke fituar? Shumë. Sa ke humbur? Pak. Dhe unë zakonisht humb shumë pak dhe dal me atë fitore 0-0. Është ideale. 0-0 do të thotë që ti ke një gjys fitore, nuk e ke të plot, por që je okay. Cili është gjyqi që domethënë e ke kështu modelin tënd, kazusin tënd? Tash në gati 20 vjet karrierë, më thënë drejtën as nuk i mbaj mend më. Po një tani e mban mend tani se s'ka vënë gjyqe. Ka qenë një në Itali në fakt që ka qenë për në Itali jo këtu. Në Itali, më këtu. Ç'e këtu. Këtu kam probleme unë konceptuale. Ti je avokate edhe në Rom? Unë jam dhe në Rom edhe në Tiranë. Ne kemi një zyrë bashkë me vllajin tim. Vllai im është titullar i sot se unë jam këtu i zyrës ligjore që kemi atje, që është afër Piazzale Claudio, që është gjykata penale. Dhe një atje ka qenë shumë i bukur si gjyq në fakt dhe i vështirë, që ka qenë për dhunë seksuale. Marrëdhënie seksuale me të rritur me dhunë. Jo, italian. Me shqiptarët ka qenë pak më problematike situata. Po, do të thonë ishte burr? Ishte burr, por situata dhe këto janë çështje shumë delikate, shumë vështira. Po, sensitive. Se për te sensitive janë dhe të vështira në provën e tyre, në mënyrën se si duhet. Ai akuzoi, në fakt doli i pafajshëm. Për çfarë akuzoi? Akuzoi për marrëdhënie seksuale me dhunë me një grua të rritur, por që e vërteta doli komplet ndryshe, ajo thjesht donte ti merrte më shumë para akti dhe përdori këtë skem. Për të doli pafajshëm, drejtësia italiane unë kam një. Ishte arrestuar? Po. Ishte arrestuar dhe doli pafajshëm? Po, doli pafajshëm. E doli pafajshëm? Po, nuk është se e nxorra. Po, aftësia jote? Jo, nuk është vetëm aftësia ime. Po e kujt është? Është edhe aftësia e gjykatës për të dëgjuar dhe për të qenë profesionist. Po si the ti, Elida? Jo, në Shqipëri thoja sa të duash, por nuk ndodh. E kuptova. Foto tjetër. I shtruri me këtë Shqipërisin. Jo, nuk ta heq, është fakt. Si janë studentët? Si që duket gjithë e kanë mëndi kësi shumë të shofë kështu. Po si të zysha vetëm një djalë aty? Mirë, kjo ka qenë klasë, ka qëlluar, po përgjithsisht vajza kanë shumë mirë, vetëm vajza kanë në auditor tani. Po djemt, dëgjoj, kjo është fatkeqësi dhe plagë e Shqipërisë. Jo, vetëm një djalë aty. Djemt tanë dhe mua vjen shumë keq. Kanë emigruar dhe mua vjen shumë keq për këtë. Kjo tregon që politikat shtetërore, gjithë politikat e këtij vendi tonë e dëbojnë forcën e rinisë dhe kjo për mua është plaga më e madhe që ne kemi. Keni histori ta ndash me një studente që me të vërtetë është e talentuar dhe do të thënë ajo ndoshta si ka mundësitë për të studiuar jashtë sepse niveli i saj është i tillë? Nuk mund ta them shumë këtë. Po? Për arsye se unë jam universitet privat dhe normalisht familjet mundohen t'i gjejnë të ardhurat. Nuk janë pagesa shumë të larta, por mundohen t'i gjejnë. Ata që duan t'ikin jashtë, realisht që duan t'ikin jashtë e gjejnë. E gjejnë, dhe më të mirët e më të mirëve, dhe të e them, janë jashtë. Janë jashtë? Edhe në gjithë universitetin. Ti pse nuk jep në universitetin shtetëror? Jo, po unë jam overqualified për universitetin shtetëror, kështu që mos u hin. Jam e mbi kualifikuar dha për universitetin shtetëror. Po, aty. Po se nuk pranojnë, ë? Jo. Po pse? Po se ke mbaruar jashtë shumë mirë, ke bërë shumë gjëra jashtë, i ke të gjitha jashtë. Çfarë thua më? Je karakteri problematik, nuk je konformiste. I ke ngjar babit. Foto tjetër. Po babi më ishte ama. Okej, këtu është në fakt është një ceremonial që universiteti jonë bëri për bajmënd dhënien e titullit honoris causa zotit Enver Hoxhaj, ish ministri i jashtëm të Kosovës, një burr shumë i nderuar, shumë i respektuar. Dhe i dham honoris causën dhe ma dhan mua nderin që të bëja pjesën e prezantimit, referimit, moderimit. Dhe ishte një eksperiencë shumë e bukur, sepse unë që jam e duar me këmbë stil italian i pastër, domethënë kështu ajo gjaku që